Kandidati për kryetar të komunës së Prizren nga Partia Demokratike e Kosovës, Shaqir Totaj, sot bëri vizitë tek Feplast në mesin e kompanive të suksesshme të Prizrenit. Është edhe ndërmarrja Feplast e njohur për prodhimin e ruletave moderne PVC dhe alumini, që ka lansuar produktin e ri Adler dhe ofron produkte cilësore dhe materiale gjermane, spanjolle dhe turke që eksportohen edhe jashtë. Me mbështetjen e projektit Integra dhe partnerëve Preda Plus, Ventrepreneur dhe ASB-ja, ku 27 persona kanë punësuar përmes programit të punësimit të lehtësuar me ndihmë financiare edhe nga komuna e Prizrenit.